qenë dikur në 80 vjeçare, megjithatë unë dua të falenderoj të gjithë juve që sot na krijoni mundësinë e komunikimit. Mendojmë që është një situatë shumë e rënduar për sa i përket paligjshmërisë dhe abuzimit me pushtetin dhe shpërdorimin e detyrës. Siç rinë sot qytetarët shqiptarë zgjuar për të parë se çfarë po ndodh realisht me situatën, me jetën e përditshme, me ekonominë e dëmtuar dhe të rënduar dhe të shkatëruar, me mungesën e perspektivës për të rinë dhe treja, ashtu një sy dhe një veshë kanë dhe tek teatri kombëtar, ku për një periudhë shumë të gjatë Alianca për mbrojtjen e teatrit ka krijuar një sfidë dhe një rezistencë të shëmbullore përballë makutrisë dhe kapjes të çdo prone publike nga qeveria e Edi Ramës. Ajo që unë dua të theksoj është që sot do doja që siç është zgjuar çdo shqiptar që nuk e di se ç'ndodh me hallet e tij, do doja që të ishte zgjuar dhe drejtësia shqiptare të vepronte dhe të ishte në krah të qytetarëve dhe të artistëve dhe jo të qëndronte përballë tyre duke heshtur dhe duke zvarritur çdo proces i cili do të zbarte dhe do të lehtësonte të gjithë këtë ngërç budallëllëk, po themi, ose një ngërç idiot që ka krijuar Edi Rama në marrëdhënie me qytetarët e Tiranës, me artistët dhe me të gjithë spektrin e shoqërisë civile shqiptare. Ajo çka dua të them dhe që eri përsëris është që sot më shumë se kur unë mendoj që arsyet për të qëndruar dhe për të rritur qëndresën jo vetëm time si qytetare, por dhe si një forcë politike, duhet të jetë e jashtëzakonshme në mënyrë të tillë që skena të tilla dhe ngjarje të tilla, abuzivitet kaq të madh që mështrohet për ditën me diell me një vendim të Këshillit Bashkiak, kur Këshilli Bashkiak nuk është mbledhur, dhe jo vetëm që nuk është mbledhur, por as nuk është legjitime, është me të vërtetë shumë e rëndë, sepse rasti i teatrit kombëtar është një rast absurd ku makutria dhe etja dhe arroganca e një të çmenduri që na ka marrë peng të gjithëve ka kaluar çdo normë dhe çdo masë. Të ardhmen e çështjes së teatrit kombëtar me rojë nga opozita apo nga mund të marrë një zgjidhje tjetër? Nuk e shikoj me rojë nga opozita se ditët e javës janë 7, muaji ka 4 javë kështu me radhë. Çdo struktur, po themi, organizuar politik ose jo politike, ka marrë detyrën që të bëjë, po themi, rojen gjatë natës, sepse pabesia dhe imoraliteti i funksionimit të institucionit shtetit nga rilindja nuk ka limite. Prandaj, dje ka qënë Zoti Basha, sot jam unë, nëse do tjetë një struktur tjetër, mund tjetë një shoqëri civile, një NGO, apo dikush tjetër. Kështu që kjo është një po themi, një koalicion për te politikës, është një koalicion qytetar, sepse këtu ka me qindra dhe mira qytetarë dhe qytetare të Tiranës, të cilët nuk janë pjesë e bindjeve politike, nuk janë pjesë fare e opozitës, biles janë socialist, mund të them që janë dhe ekstremist, të cilët janë ekstremist në kuptimin e mirë të fjalës, jo në kuptimin e keq të fjalës, të cilët kanë qenë pjesë e mbrojtjes së teatrit. Kështu që ajo që është shumë e rëndësishme dhe ndërgjegjësimi që ka sjell teatri ka qenë një nga pikat që ka sjell ndërgjegjësimin e qytetarëve për të bërë diferencën midis bindjeve politike dhe për të bashkuar gjithë bashkë në një çështje e cila është të fundit është çështje dinjiteti për fëmijët tan. Nuk është as çështje godine dhe as çështje institucioni. Është çështje historie, është çështje dinjiteti, është çështje integriteti. Nuk kam parë asnjë vend botës, e po them të rajonin, që të rënojnë kulturën dhe historinë e tyre. Nëse Zoti Rama ka dëshirë të ndërtojë një teatr të ri, se e ka me rak, e ka muzeun piramidën që është shkatëruar dhe e cfilitur dhe është kryer në një deposhiri nga heroine, dhe të shkoj, ta ndërtoj atë, e ka qofsa ashtu, ka rrugën e bulevardit të ri, që ka komplet një struktur të re dhe mund të ketë përsëri ku mund të ndërtoj, pra ka pafundësisht. Tirana ka nevojë për shumë teatre dhe qendra të tjera. Nuk ka pse ti vendosë. Ky është një teatr i të cilit njerëzit kanë historinë e tyre dhe nuk është sot mendoj emergjenca dhe nuk është sot problemi i madh
që zgjidh varfërinë e shqiptarëve, që zgjidh situatën në cilën janë shqiptarët, shëmbja e teatrit. Përkundrazi, shëmbja e teatrit është një provokim i hapur ndaj qytetarëve. Ka pasur shumë reagime sot nga institucionet evropiane edhe nga diplomacia në Tiranë. Ju vetë keni qenë në kontakt me diplomatë? Unë nuk jam kontakt me diplomat, unë jam kontakt me diplomat për çështjet politike, të cilat kanë lidhje të drejtë për drejtë me prononcimin tim ose me institucionin tim. Diplomatët më shumë më pëlqejnë t'i takoj për biseda shoqërore dhe për të këmbyer shkëmbime dhe do të kisha shumë dëshirë dhe siç kam kërkuar gjithmonë që të krijoni mundësinë që të kishim sa më shumë investime të huaja në Shqipëri, sepse do t'i hapte rrugën e zhvillimit ekonomik dhe do të ishte një mundësi e zhvillimit të ekonomisë Shqipërisë dhe krijimin e vendeve të reja punës, paga të larta, fuqizimin e ekonomisë shqiptare e kështu me radhë. Por megjithatë për çështjen e teatrit unë nuk kam komunikuar me asnjë diplomat dhe nuk kam ndërmend të komunikoj, për të vetëm arsye sepse qëndrimi im këtu është si qytetare dhe nuk është absolutisht qëndrim që në një farë mënyre nëse ne do të ngelim që të na mbrojnë diplomatët të teatrin, atëre keq do mvita që e pas ka marrë fera uratën. Sinja Kuremadhi, pas një takimi që pati me përfaqësues të Aleancës për mbrojtjen e teatrit, Zoti Pasha, theksoi se do të mbështeste me çfarë do lloj mënyre mbrojtjen e teatrit, pra mos shëmbjen e teatrit, që mund të nënkuptoj edhe protesta. Protesta që mund shkojnë edhe në dhunë, do të mbështesnit ju këto? Nuk mendoj që protesta është mbrojtje, mbrojtja është të qëndrosh këtu, dhe Zoti Basha nuk e ka pas në ato kuptim, se po të ishte për të bërë dhunë, Zoti Basha dhe gjithë opozita do këshin bërë dhunë në gjithë ato protesta madhështore që ishin me qindra dhe mira qytetarë në bulevardin të Shmorte Kombit. Qoftë unë, qoftë Zoti Basha dhe të gjithë, po themi, fronti opozitar, jemi shumë të qartë në strategjin tonë për mbrojtjen e teatrit. Është një strategji e cila nuk ka të bëj me forcën, po ka të bëj me moralin. Dhe në fund fundit, kjo është një betej e moralit dhe është beteja morali për balë i moralitetit. Dhe ajo që duat të them dhe që mendoj që mbrojtja teatrit është një nga pikat e zullumeve që Edi Rama kërkon ta zhbëj dhe atë. Ok, faleminderit shumë. Do jemi këtu po deshët. Jemi prapë gjithkohës në kontakt me ju. Faleminderit.